نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جثا لفدريمة ذا فلندريمة تشوفشن فر الله بلوت فوشيشن بريتي انديم ذا فالية تركويم kërkojmë mbrojtje nga Allahu prej tekësirave të shpirtit tonë dhe nga mëkatimet në punët tonë. Atë që Allahu e udhëzon në rrugën e drejtë nuk ka kush që ta devijoj, dhe atë që Zoti me drejtësi e lënë në lejtitje nuk ka kush që ta udhëzoj. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, një i vetëm parival, dhe dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. S'ka dyshim se fjalët më të drejta, më të sinqerta janë fjalët e Allahut të gjithë përshtatshëm. Udhëzimi më i mirë është udhëzimi i profetit tonë të dashur Muhamedit alaihi salatu wassalam. Gjërat e këqija të shumtuara janë ato të shpikurat në fe. Çdo sajes në fe është bidat, çdo bidat të dërgon në humbje dhe çdo humbje përfundon në zjarr. Imami i nderuar Sheikh Muhammed ibn Abdul Wahhab rahmetullahi alayhi e vazhdon librin e tij Kitabut Tauhid me një temë që sonte, nëse do Allah subhanahu wa taala do të sqarojmë, temë të cilën e ka titulluar çfarë është thënë mbi shkakun e kufrit të bijve të Ademit dhe shmangja e tyre nga feja. Është shkak të dënurit në mënyrë ekstreme pas të devotshmëve. Ky është titulli cilin e ka titulluar imami ndëruar për të faktuar, për të argumentuar, për të sqaruar mbi zanafilën, fillimin e mëkatit më të madh, shirkut. Dhe është për qëllim çfarë ka ardhur, çfarë është transmetuar nga argumentet e Kur'anit dhe fjalëve të bekuara të Resulullahit alayhi salatu wassalam. Dërsa nga shprehja kufri i bijve të Ademit është për qëllim se si pasardhësit e njeriu të parë, babai të njerëzimit Ademit alayhi salatu wassalam, kanë mohuar Allahun subhanahu wa taala. Dhe si janë revoltuar me bindje kundër krijuesit të tyre. Automatikisht largohet dhe braktis natyrshmërinë e vetme të cilën Zoti e ka krijuar. Prandaj besimi në Allahun, besimi i drejtë, monoteizmi i drejtë është natyrshmëria e njerëzit. Ndërsa e kundërta e këtij besimi është shirku, që njeriu e zhvesh nga natyrshmëria, e largon nga besimi i pastër nga imani. Fjala gulu që ka ardhur në këtë temë të dhënurit me ekstremitet, shfaqja e
veprimeve, e bindjeve, cilat dalin jashtë limiteve, jashtë kufive përcaktuas, cilat i ka përcaktuar Allahu subhanahu wa taala. Pra guluv është dalja nga kufiri i ligjit të Zotit. Dhe këtu qëllimi guluv në të devotshmit është ku njeriu shpreh lavdërim për te kufive ndë një personi ose e ngrit në një pozit që ai nuk e meriton dhe i jep sifate, i jep cilësi, atribute cilat atë e bëjnë më ngrit në shkallën e hynorës. Pra e bëjnë një person përmes kësaj bindje guluvit e bëjnë atë person me cilësi hynor. O i thartë të librit, Zoti madhërishëm po i drejtohet i thartëve të librit, pasuesve të librit. O pasues të librit, mos tregoni teprim ekstremitet në fen tuaj. Mos e teproni në fen tuaj. Pasuesit e librit të përmendur në këtë ajet, në këtë citat kuranor, janë për qëllim jahudit dhe nazaretistët, nasarat. Nga se Allahu subhanahu wa taala te këta dy popuj, te këto dy kombe ka dërguar pejgamber. Dhe pejgamberi tek jahudit ka pas shumë, po kryesor tek ta ka qenë Musa alayhi salatu wasalam. Para ardhjes së Isaut. Dhe Musait Zoti subhanahu wa taala i ka zbrit Teuratin. Dërsa te nazaretistët ka qenë Isau, cilët Zoti i madhërishëm ja ka zbrit Injilin. Dhe këto dy kombe, këto dy libra i kanë ndryshuar nga originaliteti dhe nga pasionet e tyre djallëzore kanë devijuar nga rruga e këtyre pejgamberëve. Dhe për këtë arsye Zoti këta i quan pasues të librit, se këta shfaqen dhe tregojnë se e ndjekin librin e pejgamberit të tyre apo Zotit të tyre, si shprehen nasarat për Isaun alayhi salatu wasalam. Sa i përket teprimit në fe, ekstremitetit, shfaqja e tepërt për disa njerëzve me veprime që mundohen se po e praktikojnë fejen drejt, e kemi shembullin në kohën e Rasulullahit alayhi salatu wasalam. Hadithin që transmeton Buhariu, Muslimi dhe Imam Ahmedi nga Enes ibn Maliku radiyallahu ta'ala anhu, kur tre persona kanë shkuar tek Rasulullah alayhi salatu wasalam dhe nuk e kanë gjetur aty dhe i kanë pyetur gratë e profetit alayhi salatu wasalam për ibadetin, për adhurimin që e ka bën i dërguar ju alayhi salatu wasalam. Dhe pasi kanë marr informata, janë njoft me gjendjen fetare me ibadetin e Rasulullah alayhi salatu wasalam, njëri prej tyre ka thënë se unë nuk do të martohem. Tjetëri ka thënë, unë do të agjëroj tërkohë. Nuk kam e lënë ditë, vetëm se kam agjëru. Dhe i treti ka thënë se unë do të falem tër natë. Qëllimi i këtyre ka qenë i mirë, nga se kanë thënë profeti sallallahu alejhi wasallam, njëri që janë falur gjunahet, njëri që e ka të sigurt xhenetin, njëri më i dashur tek Allahu subhanahu wa taala, ton kët ibadet po e bën. Kush jemi na? Nuk e kemi të sigurt ahiretin. Atëherë kanë menduar se nëse bëjnë më tepër ibadet, do ta fitojnë sigurinë, do ta fitojnë mëshirën e Zotit në këtë dynjë dhe në ahiret.
dhe për këtë arsye nga ky qëllim janë nisur dhe i kanë thënë këto mendime. Por se Resulullah alayhisallahu alaihi wasallam kur e ndëgjon se çfarë kanë deklaruar këta tre sahabi, atëherë i thret dhe kur takohet me ta i thotë se une jam i martuar. Un agjëroj, po ka edhe ditë që nuk agjëroj. Dhe un falem natën, po ka moment të natës që edhe pushoj. Dhe në fund të hadithit ka thënë: "Femen raghiba an sunnati falaysa minni." Kush largohet nga rruga ime nuk është prej meje. Me një fjalë, nga ky hadith kuptojmë që ekstremiteti është ndaluar në fe edhe nëse është qëllimi i mirë. Dhe shpesh kur ju flasin njerëzve, vëllezërve musliman, se çfarë po ndodh në disa vende muslimane në emër të xhihadit, që po mbyten gratë, fëmijët, përgjigjja atyre që mendojnë se mos po hin gjuna, mos po hin hak këtyre luftëtarëve ekstremist, thonë po qëllimin e kanë pas mirë, me ndihmu fejnë e Zotit. Ne nuk jemi ka funim për qëllimet e njerëzve. Edhe profeti sallallahu alaihi wasallam nuk foli për qëllimin e këtyre sahabive, por se foli për veprimin e tyre që ka qenë kundërshtim me traditën e Resulullahit alayhis salam. Prandaj nuk lejohet të ndaluaren ta legalizojnë për shkak të qëllimit njerëzve që e kanë të mirë. Ata e kanë qëllimin me ndihmu dinin e Allahut, por se çysh me ndihmojnë dinin e Allahut? Në mbytjen e të papajshmeve, të ndihmojmë dinin e Allahut me drogë, të shesim drogë që të pare me ndihmu, kë nuk është e lijuar. Nuk ndihmojnë dinin e Allahut dhe nuk praktikohet dinin e Allahut me ato që e ka ndaluar Zoti dhe me ato që e ka ndaluar Rasulullah alayhisalatu wassalam. Nësa sa i përket jehudëve dhe nazaretistëve, ata e kanë tepruar edhe në fe, edhe në persona. Sa i përket në persona, teprimi i tyre, ekstremiteti i tyre, siç ka qenë te jehudit kur kanë thënë se Uzeiri është i biri i Zotit, apo nazaretistët që kanë thënë Isau alayhi salatu wassalam është i biri i Zotit. Aleikum salam. Ndërsa ekstremiteti i nazaretistëve në fe, e dim të gjithë, ata e kanë shpikur murgërin për fëtërinjët mos më martu. Ata vetë e kanë shpikur. O qëllimi, nëse i pyet sepse e kanë bërë këtë, për të qenë më të përkushtuar në fe. Që nëse ke familje, nuk mund është me adhon hakun edhe faltorës, kishës. Nuk mund është me adhon hakun edhe fesë. Për këtë arsye, nuk dojmë më martu. Në të njëjtin rast, e kemi edhe tek patinit e fliqt, shelbër, bektashinjet, që dhe ata nuk martohen. Në këtu, përgjasojnë me këta pa besimtarë, me misht e tyre. Pra, këtu është ai ekstremiteti në fe. Dhe ndalemi te ajeti Allahut subhanahu wa taala: "Ya ahla al-kitabi la taghlu fi dinikum." O ju i thartë të librit, mos e teproni në fe. "Wala taqulu 'ala Allahi illa al-haq." Dhe mos e flitni ndonjëherë për Allahun vetëm se të vërtetën. Nëse meditojmë këtë ajet, kjo është një mesazh jo vetëm për pasus të librit, për jehudët dhe nazaretistët, por është edhe për muslimanët që mos me indjek metodologjin dhe rrugën e tëre, me të regu ekstremitet ndaj evlijave dhe njerëzët devotshëm, ashtu që shkanë bo këto dy kombe me pejgamberët e tëre. Dhe ku nuk lejohet të regohet ekstremitetit të primi ndaj profetëve, atëherë më përsorë është që mos mu të regu ndaj njerëzve
edhe nëse kanë arrit gradën e devotshmërisë. Prandaj Zoti Madhrishëm përmes këtij ajeti kuranor na drejtohet që mos i ndjekim shembullin e këtyre dy kombeve të cilët kanë devijuar nga rruga e Allahut subhanuhu teala dhe e kanë merituar epitetin pabesimtar. Apo në të parët është meritor hidhrimi i Allahut, pra Allahu është i zemëruar ndaj jehudëve dhe epiteti cilësia ndaj të dytëve, ata janë të devijuar nga ignoranca që i ka kapluar dhe kanë rënë në mosbesim. Dietari i nderuar Muhammed ibn Abdul Wahhab rahmetullahi alayhi ka sjellur një hadith, në fakt një ether nga Abdullah ibn Abbas, ku thot wa fi sahih an ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, dhe në sahih, pra është i sakt ky hadith nga Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, i cili ka thënë në lidhje me fjalën e Allahut subhanahu wa ta'ala, ku thot Zoti wa qalu la tadharunna alihatakum, dhe ata than, qëllimi këtu është për popullin e Nuhut, mos i braktisni, mos i lëni të adhruarit e juve, të adhruarit ton. Dhe këta jetë e gjejmë në disa praktime, mos i braktisni zotat tanë. Neve kemi thënë se fjalën ila duhet për këtyre të adhruar dhe jo zot. Vazhdon ajeti wala tadharunna waddan wala suwa'an, dhe mos e braktisni waddan dhe as suwa'an, wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra, dhe as yaghuthin dhe as ya'uqan dhe as nasran. Këta emra që u përmendën këtu, vazhdon Abdullah ibn Abasi duke thënë qal hadhihi asma'u rijalin salihin min qaumin nu. Këta emra Yaghutha, Nasra, që u përmendën këta jetë kuranor, thot Abdullah ibn Abasi, kanë qenë emra të njerëzve, të burrave të devotshëm prej popullit të Nuhit alayhi salatu wassalam. Dhe siç e dini ngjarjen, historinë e Nuhut alayhi salatu wassalam, ka qenë pejgamberi i parë i cili i ka thirrë njerëzit në dritën e të uhidit për me nëzirë nga rësira e shirkut. Ndërsa rësuli i par, pejgamberi i dërgumi i par për Allahot është Ademi a.s. Po Nuhut i thuhet i pari nga se i ka, kjo është pejgamberi i par që i ka thirë njerëzit prej shirkut me qitë në të uhid. Nga se Ademi a.s. është dërgu rësul, por se a i vetëm e ka transmitu të uhidin dhe i ka eduku fëmijët e tij, pasardhësit e tij në tauhid, dhe nuk ka pas të shfaqur shirk në kohën e Ademit alayhis salam. Por se shirku është shfaqur tek më vonë, siç ka ardhur me një ether tjetër, 10 gjenerata pas Ademit është shfaqur shirku. Pra në kohën e Nuhit alayhis salam. Dhe populli, paria e popullit të Nuhut kanë devijuar, janë zhytur në errësirat e shirkut, kufrit, dhe e kanë kundërshtuar thirrjen e Nuhit alayhis salam me të madhe, saqë Nuhi ka kërkuar ndihmën e Allahut që me i shkatërruar këtë popull, dhe Allahu ju ka dërguar tufanin. Dhe fjala e tyre ka qenë që mos e ndëgjoni Nuhun dhe nuk braktis të adhruarit e juve. Nësot e njëjta smundje është të njerëzit. Kur ju flet për imanin, për tauhidin, dalin edhe i etiketojnë muslimanët thirrësat si ekstremista, si fundamentalista, dhe thonë se nuk duhet me lanë besimin e të parëve të tanë. Apo nëse i thratë në sunet dhe i largon për bidatit, kanë me dalë me njëjta thirrje. Ju i një kanë abini adetet e arabëve, ne kemi islamin tonë këtu për me mbrojt bidatin. Të e në thirje djelzore, nga se e vërteta nuk një kohë, nuk një vend. E vërteta është gjithë kundër është e vërtet.
nuk ka shumë të vërteta, nuk ka shumë islama. Islam për arab, islam për amerikan, islam për shqiptar, islami është një i barabartë për gjithë. Kurani dhe suneti. Dhe normal që tema e sonte është se cili është shkaku i shfaqjes së shirkut. Dhe neve na intereson se si devijuan populli i Nuhit. Nëse te ky popull u shfaq për herë të parë shirku, idhujtaria. Ndaj pyetja se si devijuan këta persona, këta njerëz që Zoti e dërgoi Nuhun alayhi salatu wasalam te ta për mi përmirësuar gjendjen e tyre shpirtërore. Për mi kthy prap në natyrshmërinë e tyre në cilën i ka kriju Allahu subhanahu wa taala. Dhe vazhdon ky ether për Abdullah ibn Abbasit, se ne jemi duke lexuar. Falamma halaku, kur kanë vdek këta personat e mirë, devotshëm, njerëz që kanë adhuruar Allahun drejt, njerëz që kanë shfaq tauhidin, imanin, fenë Allahut drejt, kur kanë vdekur, auha shejtanu ila qaumihim, ka ardhur shejtani edhe me çytje ka fillu me i frymëzu popullin e këtyre njerëzve të mirë, këtyre njerëzve që kanë vdekur me iman, me devotshmëri. Anin sibu ila majalisihim allati kanu yajlisun fiha ansaba. Ju ka thonë shejtani, djalli i mallkuar, se merrni edhe bëni idhuj në vendet ku ata kanë qenë, në mezhliset ku ata kanë qenë, me ndërtu këta idhuj, ose muha bi esmaihim, edhe emërtoni këta idhuj me emrat e çdo njerëz të devotshëm që kanë vdekur me iman. Fa fa'alu, edhe populli u mashtruan nga ky frymëzim djallëzor, edhe e bëri ato që djalli insistoi me mund të madh deri te mu arrit te ky sukses i këtij drejtësi të mallkuar. Walam tubat, dhe nuk i kanë adhuru, vetëm i kanë marrë si statuja, si kanë adhuru. Halaka ulaika wa nusiya al-ilm, pasi ka kalu kjo gjenerat, kanë vdekur, është harru dija për cilën këta idhuj janë ndërtu, obidat. Dhe pasi është harru qëllimi, synimi ndërtimit të këtyre idhujve, njerëzit, gjenerata tjetër që ka ardhur, kanë filluar edhe me adhuru. E para, nëse analizojmë këtë informacion të arritur nga Abdullah ibn Abbas radiallahu ta'ala anhuma, kuptojmë se djalli mallkuar në metodën e misionit të tij ka një strategji të përsosur. Për të keq, të kemi qartë. Në fillim ka shku dhe ju ka thënë se këta njerëz që e kanë adhuruar dhe kanë qenë devotshëm e meritojnë një ndërtu përmendore. Apo thoni që kanë qenë njerëz të mirë, çka ni ka bënë ju për ta? Ndërtoni që mi kujtu, dhe kur i kujtoni këta njerëz të mirë që kanë qenë, që kanë adhuruar Allahun subhanahu wa taala, ju do ta kujtoni Allahun. Normal, njeri kur e shet xhamien, e di me njerë simboli islamit, vendi ku adhrohet Allahu subhanahu wa taala, aty i kujtohet Allahu, i hinë dhe frika që me bëhet dhe keq. Këtu qëllimi mirë, popull e ka pranuar këtë çështje të djallit, ti ndërtuar, se për na kujton Allahun, po na kujton dinin, po na kujton identitetin ton. Ka kalu kjo gjenerat, ka arë gjenerat hare, kanë thënë, djallë mallkuar, pse nuk adhruar në vend të Allahut subhanahu wa taala. Shkoni
çfarë metode djalli mallkuar në mënyrë graduale se si e ka futur shirkun në rrugën dhe synimet që i ka dhënë të mira tek populli. Kujton Allahun përmes tyre. Dikur bëni këta ndërmjes tek Allahu e më në fund edhe adhuroni këta se këta janë që juve kanë ne ju shpëtu prej dënimit të ahiretit. Ajo që nxjerrim nga ky hadith është se kur vdesin dietarët. Dhe fatkeqësia më e madhe është kur njerëzit edhe nuk i ndëgjojnë dietarët. Ata që e thonë dietarët që dije që e tërë mundi tyre ka qenë në shërbim të përhapjes së fjalës së Allahut subhanuhu teala. Vdekja tyre është fatkeqësi e madhe për umetin. Nga se përhapen të këqia. Dhe fatkeqësi më e madhe, përveç asaj që tham mjaftoi shminën dietare dhe mos më ndëgju, është kur vrapojnë njerëzit para njerëz tek njerëzit cilët nuk kanë detyrë dhe i cilësojnë për dietar. Shkojnë betant për ta transmetuar dhe për ta sqaruar për dhënë fetva islame, shariatike. Ibn Kaimi rahmetullahi alayhi e potencon Imam Ibn Abdul Wahhabi rahmetullahi alayhi thot ka thënë Ibn Kaimi Zoti i mëdhrishëm e mëshiroft kanë thënë disa prej selefëve nuk është një por kanë qenë një grup prej dietarëve të mëhershëm dietarëve të mirë dhe çfarë ka qenë deklarata e tyre. Kanë thënë, kur ata vdicën, pra njerëzit e devotshëm kohën tek populli i Nuhit, populli qëndronin tek varet e tyre, pastaj bënin statujat përmendoret e tyre, dhe pas si kjo kohë ka zgjatur në këtë mënyrë, ata më pas edhe i kanë adhuruar këto statuja. Shikone fjallën e Ibn Kaimit rahmetullahi alehi se si e përmend kanë shkuar tek varët e tyre edhe kanë qëndruar. E njëjta situat, e njëjta gjendje është edhe me tarikatet e sotshme cilët i edukojnë pasus e tyre që me shku tek tyrbet me qëndru, dhe jo vetëm mu qëndru, për me shku me bo dhe të vap, të tyrbet, me bo namaz, me prej kurban, e adhërime tjera të shumëta, cilat jenë dveçanta vetëm për Allahun subhanahu teala. Dhe nëse e shikojmë historikun e tyrbeve, këto tyrbet, që me pyt këta kur jenë këto tyrbe, të thonë me ardhin e islamit. Me ardhin e islamit. Por se këto tyrbe datojnë jo me ardhin e islamit, por qysh se në kohën e ilirëve, është fjalat e popullit ynë. Qysh se në kohën e ilirëve. Edhe ilirët, nëse e merr historinë edhe e lexon, luftëtarëve që kanë luftuar për interesat e shtetit ilir, mbretërisë ilire, kur kanë vdekur, jo kanë bërë vorët, jo kanë dërtuar, dhe kanë shku, kanë bërë të vaftë e këto vore, ka qëndruar dhe i kanë kujtuar, i kanë adhuruar zotrat e tyre, perënditë e tyre. Ka ardhur Islami, e kanë pranuar Islamin, por se nuk i kanë harruar udhëtarinë e tyre. Edhe sufizmi i cili ka ardhur përmes perëndrisë osmane të shqiptar, është përputh me këtë idhujtari ilire. Siç është përputhur idhujtaria e perëndrisë romake me atë të nasarave, me trinitetin. Prandaj tyrbet nuk janë të islamit. Tyrbet janë prej djallit të mëlkuar. Islami është i pastërt prej varezave që njërësit e devijuar i kanë shëngëtruar. Nga këto argumente, bashkë me ajetin që ne kemi lexuar, argumentohen këto mesele.
E para, ndalimi i guluvit ndaj të dëvëshmeve, nga se është prej gjërave që njëriun e dërgojnë në shirk. Pra guluvi është ndaluar në islam. Guluvi ndaj të dëvëshmeve, nga se është rrug e cila të shpije në shirk. Ashtu, pra që veprojnë sot kuburit, që i shëntrojnë njerëzit dhe i lavdrojnë për te kufive sa që i kanë bo të adruarit e tyre të veçantë. E dyta është, guluvi është tradite i jehudëve dhe nazaretistëve. Pra të primi në fe dhe në persona, është tradit e jehudëve dhe nazaretistëve. Pra ndaj, selefi i kuburive, të parët e kuburive, jenë jahudit dhe në sarat. Kuburit, ata që i adhrojnë varezat, në mesin e muslimanve, selefi tërë jenë jahudit edhe në sarat. Nuk janë selefi tërë sahabit e Resulullahit a.s. Por se selefi tërë jenë jahudit dhe në sarat. E treta është, tërheqja vrejtjes nga pikturimi dhe skulpturimi i frimoreve. Është ndaluar në islam pikturuarit e atyre gjërave, krijesave që janë frimore. Dhe kur është ndaluar pikturimi, është ndaluar edhe skulptura e tyre. Kjo është edhe më e keqe. E katërta, në fakt të duhet potencojmë një gjë, që kur ju thuhet njerëzve se piktura dhe skulptura është ndaluar, disa thonë është e lejuar nëse njeriu ato e ka profesion apo hobi. Qoftë dija apo shkencë, çka do qoftë, e cila bie bie në kundërshtim me shëriatin e Allahut subhanahu wa taala, ajo dija, ajo shkencë është e djallëzume. Dhe dija dhe shkenca e djallëzume nuk ka vend në mesin e muslimanëve. Nuk pranohet. Prandaj piktura apo fotografia e skulptura janë të ndaluar në dinin e Allahut subhanahu wa taala. E katërta, këto argumente janë fakt për ndalimin e bidatit. Këto argumente që i citua, njeriu argumentohet me to mbi ndalimin e bidateve në fenë Allahut subhanahu wa taala. E pesta, argumentohet me to se qëllimi i mirë nuk e pastron veprën jo legjitime, siç e cituam më lart. Njeti sado i mirë me qenë, sinceriteti sado i pastër me qenë, nëse veprimi bën kundërshtim me ato që ka thënë Allahu subhanahu wa taala dhe Resulullah sallallahu alaihi wasallam, ajo vepra është refuzuar, nuk pranohet, edhe pse ki qëllimin e pastërt. Dhe populli i Nuhit, siç e përmendëm, qëllimi i tyre ishte i mirë në fillim. Pastaj nga ky qëllim i mirë dulën në aleikum selam, në idhujtari, shirk. E gjashta është, sqarojmë përmes këtyre argumenteve për vlerën e madhe të ekzistimit të diturisë dhe dietarëve. Çfarë nimeti i madh është kur ka dituri në mesin e muslimanëve dhe kur ka dietar. Dhe mos ekzistenca e tyre është dëm i madh. Muslimanët kur nuk kanë dituri, shfaqin veprime të çoroditme. Shfaqin mëkate, shfaqin bidate edhe kufër. Dhe kur ka dituri, kur ka dietar dhe pasohen këta dietar drejt, atëherë shikohet drita e islamit në mesin e shoqërisë muslimane. Shihet udhëzimi kuranor dhe porositë profetike. Ishte njëri që reflektohen veprat e muslimanëve. E shtata, tërheqja vrejtjes nga kurthat e shejtanit. Nëse dihet i mallkuari mundohet të përhap tërksijat përmes gjërave të mira. Pra ka përhap shirkun përmes qëllimeve të mira. Dhe normal,
Kjo vlen edhe për shejtanët prej njerëzve, siç janë thirrsat e xhit, që thirrin në emër të fejes në bidate, thirrin në emër të fejes në ato që nuk është prej fejes. Veprojnë gjëra cilat nuk i thot Kurani as Suneti Rasulullait alayhi salatu wasalam. E treta është argument se ndalohet teprimi në varrezat e të devotshmeve. Nuk lejohet muslimani me tepru në varreza, jo me ndërtu ato, nuk bën muslimani me ndërtu varreza. Nuk lejohet me shku mu falë në varreza, asë në gjamin që ka borre, nuk lejohet me bën namaz në ato gjami. Edhe pse në gjami, po e gjami është ndërtuar në vendin jo të duar, apo kanë hyrë varrezat në vendin jo të duar, dhe për këtë arsye ndalohet namazin ato vende. Dhe pashtu prera e kurbanit është ndaluar në varreza. Edhe nëse njëri thot, unë e kam qëllimin për Allahun, nga prej duke thonë bismillah në emër të Allahut, por se është ndaluar në atë vend nga sa ty bëhet shirku mëkati më i madh. E nënta, largimin nga teksijat ka përparësi nga frymi prej të mirave. Kjo është rregull prej rregullave të shariatit. Më pas, Sheikh Muhammed ibn Abdul Wahhab rahmetullahi alayhi ka sjellur një hadith nga Omeri, an Umar, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, nga Omeri radiyallahu ta'ala anhu, thuhet se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë, la tutruni kama atratin nasara, mës më lavdroni mua ashtu që shi kanë lavdruar nasarat kënd Ibn Maryam, të birin e Maryamës. Pra është fjala për Isaun alayhi salatu wasalam. Innama ana abdun, vërtet un jam rob, fakulu abdullahi wa rasulu, dhe thuani për mu un jam rob i Allahut dhe i dërguar i ti. Këtu duhet të sqarojmë disa mesale. E para është e përhapur në mesin e muslimanve që nasarave ju thuhet mesihin apo krishterët, dhe kjo është e ndaluar, nëse muslimani duhet me i quajt këta ashtu që shi ka quajt Allahu dhe Rasulullah alayhi sallam, nasar apo nazaratistët, për e vendit ku është rritur Isa alayhi sallam, Nazaret. Dhe e dyta është, është e ndalume me the që jehudët me i quajtë Izraelit, edhe shtetin e tyre me quajtë Izrael, me the, nëse Izrael ka qenë emën i Jakubit alayhi salatu wasalam, pejgamberi i Zotit. Dhe ky shtet po dihet se sa krimet i bën dhe pa fajshme musliman Palestin, dihet se ky shtet e ka një fe që e kundrushton Allahun. Si me e quajt këtë shtet, si me e quajt këtë popull me një emër prej emrave të profetit Jakubit alayhis salam, se Allahu ka quajtur Israel Jakubin, dhe është ndaluar mu u quajt shteti dhe ky popull Israel. Neve në kam shuar Allahu dhe profetis se si me i qujt këtë popull. Në Kur'an ka ardhë e mërtimi Beni Israel, bite Israelit, dhe ju sot gjithë jahudit jënë bite Jakubit, por neve në lejohet me i qujt bit e Israelit dhe jehudet që shka ardhë në Kur'an. Dhe mesele tjetër në këtë hadith, po e vrejmë se profeti alayhis salam kur tha mos me lavdroni mua ashtu që shë lavdruan nasarat birin e Maryamës, nga se unë jam rob dhe thuani për mu robi Allahot dhe i dërguar i ti, këtu kemi një mësim profetik që me shprejen thuani robi Allahot ju bëhat kritik
atyre të cilët e lavdërojnë profetin alayhis salam për te pozitës që ja ka dhënë Allahu subhanahu wa taala, që tregojnë ekstremitet të prim ndaj personalitetit të Resulullahit alayhis salam. Dhe këtu profeti më thoni për mua robi Allahut. E dyta, të shprehja i dërguar i Allahut ju bëhet kritik atyre që kanë përgënjeshtruar Resulullahin alayhis salam. Se pranojnë për dërguar. Pra muslimanët duhet të jenë mesatar. As me ata që e teprojnë dhe e lavdrojnë, e adrojnë, e madhrojnë Resulullahin alayhis salam, dhe as me ata që e përgënjeshtrojnë dhe e mohojnë profetësinë e tij. Vazhdon një hadith tjetër prej Abdullah ibn Abbasit që e ka përmend Muhammed ibn Abdul Wahhab rahmetullahi alayhi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: "Iyyakum wal-ghuluw fa innama ahlaka man kana qablakum al-ghuluw." Çfarë thot profeti alayhi salatu wasalam? Kujdes, ruhoni nga guluvi, ekstremiteti, teprimi. Se vërtet, ata që kanë qenë para juve, i ka shkatruar teprimi, ekstremiteti. Dhe në hadithin tjetër, të transmetuar tek muslimin nga Abdullah ibn Mesudi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, që profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, halakal mutanatti'un, qalaha thalatha. Ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, janë shkatruar ata që janë thelluar, e kanë tepruar. Këtë e ka përsëritur 3 herë tot Abdullah ibn Mesudi, profeti sallallahu alaihi wasallam. Janë shkatruar ata që kanë tepruar, janë shkatruar ata që kanë tepruar, janë shkatruar ata që kanë tepruar. Dhe përsëritja kësaj fjale nga goja e Resulullahit alayhis salam të bën që ti të kuptosh rrezikshmërinë nga teprimi në fe. Dhe këtu dietarët kur kanë komentuar këtë thënie të Resulullahit alayhis salam, kanë thënë të thelluarit, të tepruarit është në tri gjëra. E para, në shprehje. E dyta, në argumentim, dhe e treta, në vepër. Në shprehje, shprehen me fjalë që nuk i kupton masa, ku ju marrin fjalën masës. Shprehen me një fjalor që masa nuk i merr vesh. Dhe ka ndodhur në Aknaçi duke fol, ku i kanë pyet çka tha, nuk e di. Dhe këtë shpesh e bëjnë njerëzit që mundohen me manevru dhe manipulu me mendjen, intelektin e masës së gjanë. Dhe normal më kujtohet një rast e pash një student, e kam pas edhe në konvikt, kam banu me ta, i dhanën pas librave të Sejt Kutubit rahmetullahi alehi, dhe i tregova se djetarët kanë paralajmëruar nga ky person, nga ky mendimtar, nga se është koka e thirrsave të tekfirit në këtë kohë, këtë zeman. Dhe ajo diti së është i njohur, kanë kritikuar djetarët më të mëdhaj Sejt Kutubin, Allah e mëshiroft e falë, por se i njohur për kritika është Shekh Rëbia Hafidhullah. Dhe ajo me njerë u këthyje Shekh Rëbia e ka kritiku, po ajo nuk e ka marrë vesh fjallojnë oratorin, shprejet e mëdhajet të Sejt Kutubit. Dhe thashtë, subhanallah, në qëfar gjendë e pas ka rritë kësë student. Në vitin e parë, i rritur në prendin, dhe që nuk e ka folur endë mirë gjuën arabe, ai e kuptoj kësë Sejt Kutubit, ndërsa Shekh Rëbia, arab, akademik, ai se ka kuptu gjuhën e Sejt Kutubit. Shikoni njerëzit se si kaplohen prej devijimit, prej ignorancës.
bin kundërshtim me atë fjalën se ton populli jon zgjati kom se a ki jargonin. Argumentou sa ki mundësi më argumentu. Ti që nuk e din mirë gjuhën arabe, po ti përkupton shprehet, normal se ka pas shprehje shumë të larta Sejt Kutubin librat e ti, sa që i ka fascinuar shumë kom kushdo që e lexon e Maxhips oratoria e ti, ai e lexonte, e kuptonte, ndërsa një dietar i thelluar në dijen fetare, dijen diturit shkencat islame, ai nuk arrit me kuptu gjuhën e një devijumit. Subhanallah. Atëherë, vëllezër të nderuar, çfarë përfitojmë nga këto hadithe që i përmendur, që paralajmëruan për ekstremitetin, për teprimin? E para, tërheqja vërejtjes nga guluvi. Në lavdërimin e profetit sallallahu alaihi wasallam, nga se kjo të qënë në shirk, ashtu siç ju ka ndodhur jahudive dhe nasarave. Nuk lejohet me ngrit profetin alaihi wasallam për te kufive. Nga se vetë profeti për në thotë, mos më lavdëroni ashtu që shikani lavdëruar nasarët birën e mremës. E dyta është kritikë e qartë ndaj atyre që lavdërojnë për së tepërmi profetin alaihi wasallam. Dërse, nëse debatojnë me njerëzit që e lavdërojnë për te kufive, sa që ndodhë për i sufive të devijum, skeshmisht devijum, t'i epin cilësi profetit lavdëruse, cilësi që jenë mëritore për Allahun subhanahu wa ta'ala. I kjenë këto argumente kundër këtyre të devijuarve. E treta, ndalesë nga përgjasimi me nazaratistët, me nasarat. Nga se të këthenja ashtu të qysh e lavdëruan nasarat Ibnin e Meremes, mos më lavdëroni mua. Dhe këtu e kemi shambullin e Mevludit, festimit e datlindjes së Rasulullahit alesot sëmë. Kush jenë ata që e festojnë datlindjen e Isaut? O, nuk dihet sa që kërë datlindje, me i pyto dhe vetë nasarat, fraksionet e tyre, jenë mos pajtim se kur vërtet është data e lindjes se Isus alesot sëmë. Ata e festojnë këtë datë, e madhrojnë, edhe këtu të nea, subhanallah, kanë fillu edhe muslimant me i thirë me festu datlinjën e Zotit të tyre. Edhe çdo televizion, çdo gazet, çdo revist, urime festat e fund vitit. Edhe muslimant me të jaru. Kanë festen e kufrit. Muslimant e duhet mu dalu me festa, me identitet, me nasarat, me çdo popull tjetër që nuk është musliman. Me bindje, me çdo sa duhet më dallu. Identiteti jon është në Kur'an dhe në Sunet. Prandaj, me vludin që e bojnë për Rasulullahin sallallahu alajhi wasallam, e kanë marrë nga nasarat. E kanë marrë nga nasarat. Dhe kjo është përgjasim. Dhe Islami e ndalon përgjasimin me pabesimtarët. E katërta është legalizuar lavdërimi i profetit alayhis salam me cilësi të ndershme. Pra, neve na ka leju Islami me lavdëru profetin alayhis salam me ato gjëra që janë përmendur në Kur'an edhe në Sunet. Në Kur'an dhe në Sunet u përmend se profeti është rob i Allahut. Në hadith u përmend duke na thënë profeti për veten, thuani për mu i dërguami i Zotit. Profeti alayhis salam e lavdrojnë duke i thënë se ai ka qenë thirrësi i vërtet për tek Allahu subhanahu wa taala. Ai është zotëria i bijve të Ademit. Këto cilësi neve ne janë lejuar me Kur'an dhe Sunet. Dhe ne kështu e lavdrojmë Resulullahin alayhis salam, kështu e ngrisim profetin alayhis salatu wassalam. Pra, këto ishën ato dobit që i nëzjerën për këtore haditheve, në lusë Zotin e Madrishëm, që të në mbrojnë nga cilësit e djallët e mëllkuar, dhe të në orientojnë drejt në rrugën e Islamit,
dhe lutja jonë e fundit është Elhamdullahi Rabbil Alamin.